Që me Ledin e Mini, arsimtar i matematikës dhe informatikës në shkollën fillore Lirie e Shkup. Praktika ka tash në këtë një periudhë shumë kohore, është për shembë prej 40 vite që jemi në arsim, pra ka mjaft gjëra për me tregu edhe ka batute të ndryshme. Kështu që në fillimi ka qenë si çdo herë, pra atraktiv. Ne kemi punuar edhe në fshatra. Në fillim kur ku fillu për herë të parë, pra kum punu në fshatin Straçinsk. Ka qenë shkollë për herë të parë që kemi qenë shkollën fillore atje, që ka punu në kuadrat të shkollës 25 maj, një 2 vite, mandej kemi punu edhe në fshatin Araçin, një 3-4 vite. Kemi punu në shkollën të Sëduniçanit në Infrasheri, më në fund në shkollën Liria. Kështu që kemi përvoja të mira në çdo vend, kemi punu në shumë kolektive, si i ri, kishim qetë të thtonim, edhe kemi takuar njerës të profileve të ndryshëm, të vendeve të ndryshëm, edhe kështu që mendoj kemi një provoj mjaft mirë lidhe me arsimin. Dojnë është një historin veti tash. Në mars vitit e kaluar, pra ndodhëm me një situatë të palakmushme. Në situatë palakmushme, pra si e se në hikën zanës e tutasht, për shkak mbrojtjes së tyre edhe të vetvetes, pra për shkak të pandemisë të cilën ndodhi, pra kjo u dasht fëmijët të ngelin në shtëpi. Mirë po, mësimi duhet të vazhdojnë në një farë mënyrë, në çfarë mënyre e kishte mënyra të ndryshme. Kemi përdorë mjaltë platforma të ndryshme, por kjo disim na u duk pak. Ishte pak e vështirë për në fillim, por ne ishim të gatshëm të punojmë. Ishte e vështirë jo për shkak të punës që u deshke të punuat, po u deshke resurset të ketë pak më të mira. Po motiv ishin se ishin interesant ju vinte në fillim. Ju vinte interesant për ashtu se komunikonim në me shkrim. Në kanalet televizive ashtë e bira e, por kishte edhe emisionet e ndryshme të cilën i ipshim në kohë të caktuara, po afati i shkurt, i shumë i shkurt ishte, 10 minuta. Kështu që orari me pas shkurt në tërsinë ty dhe njësi e mësimora gjenë në 30 minuta, se për tash që jemi drejtë për drejti, atë dhe të ishte ma mirë. Mirë po për shkak se të ishin të kofizume këta mundësi, ma dhe dërgesa ishte problematike. Po Edoino është një sfit momentale të cilën në u ka gjithë në formë shumë atë mirë, në formë në kone caktuar. Besoj se edhe në qovë se kalon kje rasti i pandemis, pra është mundësi e mirë, pra një formë e rej për me prezentu njësi mësimore. Është e bukur, është e kapshme, besoj se mund praktikohet, edhe pse është praktiku edhe më herët, mirë për tash me përparimin e internetit, përparimin e kështu që shumica dhe të mundu, pra edhe tash shfrytëzojnë ende më të tjerë. Mundësi perfekte për të mësuar në çdo kohë. Edoino është, si që thash edhe më herët, pra rast shumë i bukur është. Shumë i bukur për përdorimin e njësive mësimore, ose shpallosin e shpjegimin e njësive mësimore për në distancë, por edhe në prezencë fizikë. Motive, unë e këm pas qef arsimi, pra. Këm pas qef me punaj me nëzënës. Motive, kryesor, ka qenë, unë në fillore këm pas një mësus. Mësus në tim të cilën ka qenë shumë i zotë. Ka qenë matematicien shumë i mirë. Zëtëni Ilmi Hasan. A i ka qenë aqë i përpikt, aqë punëtor, edhe unë si idol e kam atë. Për atë edhe këm zgjedhë profesionin e ti, pra, e tash, unë e s'ko mujtë mu afru asë afrë tina, por sa dhe këdo jam mundu, pra, me punu dhe për në tina. Kështu që atë e këm pas i dozë, përshkak të tina edhe u bënë në zdjetë dhe arsimin, ka qenë shumë burë i mirë.
ka qenë shumë patriot, shumë ka qenë punëtor, edhe matematicien të shumë. I kemi pas gjera shumë të përbashkët me stine. Dhe kështu që e atë vje, si pas atina edhe unë ku pas shku pra të mëna asë më të arimi. Atash si ambasador, unë jam pak në atë aspektin se dikush edhe punën tonë e ka vlerësu. Dhe thonë, na që e kemi bo, nuk e kemi bo për këte që tash për në i premtojnë, ambasador, disi ndi jemi krenarë. Jemi të knaqë për asyri se dikush e ka vlerësu punën tonë që e kemi punu, edhe mendoj se është mirë kjo, edhe si ambasador, dhe t'i propozojshë të gjithë shove, të gjithë nëzënësve, të gjithë të rive, kolegve të mi të rive, për shemë, punoni, fort punoni në arsim, jo vetëm në arsim, po kudo që, por në heshtje, punoni në heshtje, se veprat vetë, jo, ju të regojnë pra se kudo që koni, edhe dhe të ju bëjnë zhurmë, vetë veprat e ju. Pra, veprat në të ju bëjnë zhurmë, jo puna jurë.